Ky është horoskopi për muajin Mars. Dashi, puna. Për shumicën e deshve, veçanërisht për ata të lindurit mes 20 dhe 31 Mars, kjo do të jetë një periudhë e çuditshme. Nëse dëshironi të filloni ndonjë projekt të ri të biznesit, koha ideale do të ishte menjëherë pas ditëlindjes. Marsi do të jetë ekskluzivisht interesant dhe me plot ndodhi. Nëse jeni të lindur mes 20 dhe 25 Mars, përpiquni të kryeni punët pa nervozizëm, të qetë dhe pa nxitim. Përpiquni këtë muaj të organizoheni mirë, sepse çdo moment i pushimit që do të shfrytëzoni do të jetë shumë i rëndësishëm dhe gjithashtu do të lexoni ndonjë libër të mirë apo shikoni filma. Teprimi me punë nuk ju shpije askund. Dashuria. Nëse jeni në një lidhje, kushtoni pak më shumë kujdes partnerit sepse më shumë se zakonisht do ta ndryshojë disponimin dhe do të bëhet më i ndjeshëm. Ndonjëherë këto turbulenca janë për shkak të problemeve personale, kurse ndonjëherë thjesht për shkak të ndikimit të forcave më të mëdha se energjia kozmike. Sidoqoftë, mos e humbni shqetësinë dhe bëhuni i butë me partnerin përderisa kalon nëpër periudhën e vështirë, e tëra me qëllim që të mos krijoni ashpërsim në lidhje. Keni më tepër duri me familjen. Shëndeti. Gjatë këtij muaji do të keni shëndet tepër të mirë. Kushtojini më pak rëndësi shkputave tuaja. Demi. Puna. Marsi i demave do ju sjell më tepër kënaqësi dhe normalizim të marrëdhënieve me rrethin. Ngadalë për të sigurt po e shmangni periudhën e streseve, edhe pse këtë muaj kohë pas kohe do të paraqiten episode të shkurtra stresive. Do të keni mjaft energji për realizimin e planeve tuaja. Do ju ndihmojnë edhe rrethanat e volitshme. Bëni kujdes me konkurrencën sepse në këtë periudhë do të jetë shumë e madhe. Pikërisht nga kjo do të ketë edhe tension. Që të shmangni ngarkesën e tepërt, merruni me prioritetet tuaja dhe përzgjidheni fokusin. Bëni kujdes kujt po i dhuroni besimin tuaj. Dikush po aktron si mik, kurse në fakt po ju apunon pas shpine. Dashuria. Nga mesi i muajit jeta sociale do të fillojë të stabilizohet në mënyrë drastike. Do ta kompozoni të humburën dhe do të ktheheni në lojë. Nëse keni mjaftueshëm besim në vete, do të jeni të aftë të bëni gjithçka që dëshironi. Do të jeni tërheqës për të tjerët. Demët e lirë mund të shpresojnë ditë të mira mes 12 dhe 20 Marsit. Sa i përket familjes, është e mundur të zbulohen ca sekrete të fshehura gjatë dhe të dalin në shesh disa detaje të cilat nuk i keni ditur. Shëndeti. Shfrytëzoni çdo moment të lirë që t'i karikoni bateritë tuaja. Do të keni mjaft energji, por burimi i saj nuk është i pashtershëm. Binjakët. Puna. Për binjakët e punësuar, këtë muaj gjërat do të ecin me tempo të përshpejtuar. Nuk do të keni mjaft kohë të lirë. Megjithatë, përpjekjet tuaja nuk do të jenë të kota. Me pak vullnet të mirë do të arrini të kryeni shumë punë. Shfrytëzoni rrethanat që ta forconi rrugën për veprimet e ardhshme. Paralelisht me rrëmujën në punë, në Mars yjet do ju sjellin edhe një dozë të caktuar të qëndrueshmërisë dhe nevojën që të shmangni nga puna. Kurseni forcat në periudhën mes 7 dhe 10 Marsit, edhe pse në moment ju duket se jeni kthyer në formë dhe do të mendoni se e keni arritur qëllimin, mbani mend se vetëm po ju duket ashtu. Dashuria. Ju sikur jeni një kohë të gjatë në testim të qëndrueshmërisë kur bëhet fjalë për dashurinë. Punët kursesi nuk duhet të qetësohen. Nëse keni probleme me lidhjen, këtë muaj ato mund t'ju shpihen në situata dramatike, madje dhe deri në ndarje. Nëse jeni në lidhje të qëndrueshme, ndikimi i planetëve nuk do të mund ta prish atë që keni, por do të përpiqet krimbi i dyshimit. Përpiquni të mos e anashkaloni familjen dhe miqt. Shëndeti. Kujdes, janë të mundësishme situata të rrezikshme, sepse kjo është periudhë që mund të shmangni ndonjë aksident për një fije floku. Ndonjë ndodhi apo ëndër që parashikon pak kënaqësi mund t'ju shpije në rishqyrtimin e jetës suaj dhe vendosin e zakoneve të reja më të shëndetshme. Mos u bëni dembel dhe të mbyllni syt për gjithçka që po ndodh rreth jush, sepse këtë muaj kërkohet të jeni të zgjuar. Shmangni ushqimet e bollshme dhe shëtisni më shumë. Gaforja. Puna. Ky është muaji ku duhet të ndryshoni taktikën e biznesit, kurse kjo do të ishte në kundërshtim me planet tuaja afatgjata. Nëse arrini të përshtateni dhe reagoni me kohë, këto ndryshime mund të jenë të dobishme. Edhe në planin financiar ju presin sfida. Do të jeni të dyshim sepse çdo problem duket më keq kur paraqitet se sa kur ikën. Këtë do ta përballoni me një organizim pak më të mirë. Paraprakisht planifikoni harxhimet dhe mos harxhoni para për diçka që nuk keni nevojë. Përpiquni të zgjidhni të gjitha mosmarrveshjet me kolegët dhe prorët, sepse pikërisht personi me të cilin e keni vështirë të bashkëpunoni do t'ju nevojitet për arritjen e qëllimeve tuaja. Gaforët student gjithashtu i ndjekin ndryshime planesh. Dashuria. Bëhuni i durueshëm me personin më në moshë në familje apo me prindin, sepse këtë muaj mund të krijohen mosmarrveshje në planin familjar. Do të keni rastin t'i përmirësoni marrëdhëniet tuaja me ata me të cilët nuk jeni pajtuar më së miri në periudhën e fundit. Ju pret punë dhe angazhim për i vendosjen e harmonisë familjare.
Mund të jeni të acaruar dhe të reagoni shumash për ngjarjet. Mos u tremni nëse në mars keni makthem më të shpeshta. Identiteti juaj i përgjithshëm do të luhatet me ndryshimet me të cilat duhet të adaptoheni dhe të gjeni përsëri veten. Ajo të cilin po e kërkoni nga jeta do të vihet në kundërshtim me atë që shpresojnë të tjerët nga ju, por kjo nuk është hera e parë. Shëndeti. Pushoni dhe meditoni më shumë. Në vend të daljeve të lodhshme, shikoni ndonjë film apo lexoni ndonjë libër. Kjo do të jetë mirë për sistemimin tuaj nervor, i cili në këtë periudhë do të jetë veçanërisht i ndjeshëm. Luani, puna. Edhe pse ky muaj duhet të kalojë i qetë, përveç tempos së lehtë, do të përballeni me disa sfida financiare, por edhe me probleme në fushën e komunikimit. Është e mundur ndonjë prishje aparatesh të shtëpi apo makinës, kështu që pa planifikuar të bëni harxhime dhe të shtyni planet në lidhje me biznesin dhe zhvillimin personal. Vendosmëria juaj prej natyre do t'ju jap forcë për të rregulluar situatën dhe këto shqetësime të përkohshme t'i mbani larg jush. Do të keni vështirësi gjatë shprehjes së mendimit tuaj t'i shpjegoni të tjerëve se çka në fakt po flisni. Edhe ju vështirë do t'i kuptoni të tjerët. Dashuria. Ky muaj në planin personal do ju sjellë ndryshim në pamje apo mënyrën e të veshurit. Pak do të eksperimentoni me stilet dhe forma derisa të gjeni diçka që i përgjigjet sensibilitetit tuaj, gjë që do të paraqes hap para nga ajo që keni qenë më herët. Marsi gjithashtu ju sjell edhe tension të brendshëm, duhet të bëni përzgjedhje mes dy gjërave të cilat ju pëlqejnë njësoj. Vendimi që do të merrni do t'i testojë bindjet tuaja të thella dhe pikpamjet personale. Mos lejoni që të tjerët t'ju imponojnë mendime për atë se çka duhet të bëni. Vendosni vetë duke marrë parasysh se çka është objektivisht më e mirë për ju. Shëndeti. Nuk është keq të bëni një kontroll sistematik, edhe pse shumica e problemeve tuaja janë të natyrës psikike, është e mundur që edhe në planin fizik të keni probleme. Vizitat e psikoanalisti mund t'ju ndihmojë. Virgjëresha, puna. Financiarisht do të jeni në ngritje deri në mesin e muajit. Kjo do të ishte periudhë e volitshme për blerje, të cilën e planifikoni gjatë gjithë kohës, por e shtynit. Parat do të vinë nga një burim i pazakonshëm. Ndoshta do të jetë një dhuratë, trashëgimi apo fitim nga disa investime të mëhershme. Sidoqoftë nga burimi i cili nuk është direkt në lidhje me biznesin të cilin merreni. Bëni kujdes sepse kjo rrjedhë është e përkohshme dhe mos u mësoni me të. Marsi ju sjell ndryshime në fushën e strategjisë biznesore, për të cilën iniciator mund të jenë disa harxhime të paparashikuara. Akoma jeni në periudhën e suksesit biznesor, por duhet të bëni disa ndryshime në punë dhe në mënyrën e të menduarit dhe planifikimit që të lejoni që ky sukses të ndodhë. Dashuria. Këtë muaj familjen nuk e keni në qendër të vëmendjes. Janë të mundshme turbulenca të përkohshme në marrëdhënie me familjen, por gjithçka do të ecë sipas rrjedhës së zakonshme dhe nuk do të pengojnë ritmin tuaj të zakonshëm. Mund të vijë deri te rishqyrtimi i planit të biznesit dhe atij privat, ashtu që të bëni mjaft kompromise që të mbani harmoninë. Do të kundërshtoni duke menduar se palатjetër duhet të angazhohet pak më shumë. Mos i lini problemet për një kohë të gjatë të pazgjidhura. Asgjë nuk zgjidhet vetvetiu. Shëndeti. Kujdes, në këtë periudhë do të keni shëndet të ndjeshëm. Është e mundshme mungesa e energjisë të bëjë presion shtesë mbi ju. Pushoni më shumë dhe mos kërceni për çdo imtësir. Nuk janë të gjitha obligimet të njëjta dhe të vlefshme dhe nuk kërkojnë veprim të menjëhershëm. Lejojini vetes pak pushim. Peshorja, puna. Shfrytëzoni fillimin e muajit që ripastroni mos kuptimet eventuale. Njerëzit në qarqet tuaja do të jenë veçanërisht tërheqës dhe të hapur t'i pranojnë dhe të kuptojnë argumentet tuaja. Shpresoni ndryshime në rrethin e punës. Ato sigurisht do të sjellin pak ndryshime dhe në rregullat tuaja të punës dhe marrëdhëniet me kolegët. Bëhuni veçanërisht të kujdesshëm ndaj tyre, por mos lejoni që në mënyrë pasive ta pranoni vullnetin e tyre. Kjo është koha e ndryshimeve dhe është shumë e rëndësishme që në këtë periudhë të veproni me maturi dhe aktivitet. Një rast i mirë i biznesit ju pret ka fundit të muajit. Pranojeni vetëm nëse jeni plotësisht të sigurt që mund të respektoni afatet e përcaktuara. Mos lejoni që optimizmi dhe fitimi potencial financiar t'ju shpije në diçka që nuk jeni të aftë ta kryeni. Dashuria. Nëse jeni në lidhje, përpiquni së paku një fundjavë t'i përkushtoheni plotësisht partnerit. Shkoni diku jashtë qytetit. Udhëtimi më i shkurtër do ju ofrojë edhe më shumë. Koha ideale për këtë është java e parë e marsit. Janë të mundshme mosmarrëveshje dhe kundërshtime me familjarët, por këtë mund ta shmangni lehtë dhe të tejkaloni nëse ndani më shumë kohë dhe kënaqësi me partnerin. Nëse keni dikë me të cilën nuk jeni të sigurt se jeni për njëri tjetrin, në këtë periudhë mund të zgjidhet dilema. Sido që ta definoni marrëdhënien tuaj, ajo do ju krijojë ndjenja lirie dhe lumturie në jetë. Megjithatë, mos i anashkaloni miqtë që kujdesen për ju. Shëndeti. Kjo është koha e dur ta kontrolloni stilin tuaj të jetës. Tashmë, pas një kohe të gjatë, po praktikoni mënyrën tuaj të jetesës e cila po ndikon mirë te ju. Përpiquni të gjeni motivin për rregulla të shëndetshme. Akrepi, puna. Këtë muaj karrierën nuk do ta keni në vend të parë.
po e ka zoni vëmendjen tuaj më tepër drejt qëllimeve sociale se atyre biznesore. Ndryshimet rreth biznesit dhe në organizim ju lodhën tepër dhe tani është koha që të liroheni nga stresi. Ridefinoni qëllimet dhe planet tuaja. Po vërini se situata po ju del nga kontrolli sa herë që pa angazhoheni tepër, kështu që kësaj here lejoni pak më shumë të tjerë t'u udhëheqin. Mund të realizoni fitim me ndihmën e dikujt i cili më së paku dukej se është në anën tuaj. Vëmendje të posaçme kushtojini kolegëve dhe dëgjoni me vëmendje se çka po ndodh. Këtë muaj do ju shtohen pagesat me një harxhim të papritur për shkak të vlerësimit tuaj të gabuar. Dashuria. Sa i përket jetës familjare, këtë muaj do të keni teatr të vërtet në shtëpi. Do të ketë dramë, bërtitje, por edhe rrjedha të papritura të emocioneve. Bëhuni të durueshëm, qëndroni këtu për të afërmit tuaj. Kjo është vërtet koha kur i zgjidhni gjërat me ekip. Për akrepat e martuar ulzon dashuria. Akrepat e martuar do të përjetojnë një muaj mjalti të dytë. Jeni të lumtur dhe falvales e emocioneve, pak të distancuar nga realiteti. Akrepat e vetmuar nuk do të jenë të vetmuar. Do të gjejnë partner potencial në vende me stereotipe si klube, kafene, gara, mbrëmje festive dhe çfarë do mbledhje shoqërore, kurse pas 20 marsit rastet e dashurisë vijnë nga rrethanat e biznesit. Dashuria. Kujdes në komunikacion. Është muaj ku nuk e keni koncentrimin e mirë. Kushtojini vëmendje të veçantë përdorimit të aparateve dhe makinave, madje edhe në shtëpi. Mos rregulloni asgjë vetë, thirrni mjeshtrin. Shigjetari. Puna. Me pak fat i cili nuk ka arsye të mungojë, javën e parë të muajit do të jeni i shenjastruar nga disa njerëz të rëndësishëm. Ruani të gjitha kontaktet, mbani lidhjet tuaja në botën e biznesit dhe theksoni kreativitetin dhe punën ekipore në projekte. Janë të mundshme udhëtime biznesore të cilët do ju shpihen në shoqëri të personave të njohur. Ju nevojiten njerëz të tjerë sepse në muajin mars nuk do të jeni në kulmin e pavarësisë tuaj dhe vetbesimit. Do të keni hund përpara. Ndiqni instinktin tuaj, por jo shumë verbërisht. Megjithatë, mos e teproni me harxhimet dhe mos lejoni që jeta që keni kaluar këtë muaj të kalojë në shprehi. Nuk do ju mungoj kreativiteti as koha e lirë. Kështu që më në fund mund t'i përkushtoheni projektit artistik apo hobit tuaj. Dashuria. Rastet e dashurisë po ju rriten që nga fillimi i muajit, por për këtë kushtojini vëmendje gjysmës së muajit mars, do të jenë shanset e mëdha të njihni dikë të veçantë. Yjet ju favorizojnë, shfrytëzojeni këtë. Se i përket shigjetarëve të nxënë, shtëpia juaj do të jetë destinacioni më romantik për pushim. Pas 20 marsit, jeta e dashurisë fillon të komplikohet. Shëndeti. Gjysma e dytë e muajit ju sjell përmirësim të dukshëm të shëndetit, edhe pse në gjysmën tjetër nuk do të ndiheni keq. Vetëm pushoni mjaftueshëm dhe mbani nivelin e energjisë. Mos kërkoni kuptim mistik në ëndrat e këqija të mundshme në këtë periudhë. Ato vetëm i nxisin shqetësimet e përditshme dhe frikën. Vizita e psikologut mund të ndikojë pozitivisht. Britsjapi. Puna. Nëse duhet të ndryshoni diçka në jetë, tani është koha e dur të filloni me ndryshimet. Është mjaft e rëndësishme të filloni para 22 marsit, sepse pastaj vjen periudha me më pak vetbesim dhe energji. Nëse filloni gjithçka në kohë, do të arrini të mos bëheni shumë tembel në këtë periudhë. Në të kundërt, do ju nevojitet ndihma e të tjerëve që të realizoni qëllimet tuaja, por atëherë punët nuk do të dalin ashtu siç i keni paramenduar apo dëshiruar. Dashuria. Në fushën e dashurisë keni dy kontradikta. Nga njëra anë do të keni më shumë vetbesim dhe depërtime në marrëdhëniet shoqërore, kështu që do të shtoni shanset të njihni persona interesant. Por nga mesi muaj do të ketë stres, madje edhe në fushën e dashurisë do të keni drama dhe sfida. Besimi do të testohet. Veçanërisht kushtojini vëmendje rreth 18 dhe 19 ditëve të para të marsit. Këto janë ditët më të rëndësishme kur bëhet fjalë për dashurinë. Kaloni më shumë kohë me familjen. Shëndeti. Kushtojini vëmendje shëndetit tuaj emocional dhe fizik. Ruajeni fuqinë dhe pushoni më shumë sepse mungesa e energjisë mund të shkaktojë shumë probleme. Shmangni ndryshimet e radikale të regjimit të ushqyerit, dietës së ashpër dhe të ngjashme nga mesi i muajit. Në të ardhmen, mendoni para se të vendosni për diçka, në vend që të provoni gjithçka që shihni. Ujori. Puna. Fillimi i muajit ju sjell disponim të mirë dhe ngjarje dhe lajme mjaft të këndshme, madje nuk ju duhet avancim për t'u ndjerë bukur. Megjithatë, nuk duhet ta refuzoni. Kuptohet. Aq mirë po ju shkon puna, saqë po i impresiononi shumë lehtë të tjerët rreth jush. Përderisa ju punoni me zell e pruri juaj po e vë re punën tuaj, ndoshta papritmas do ju propozoj avancim. Nuk i dihet. Instinkti juaj që të vëzhgoni punën nga çdo kënd para se të jepni përgjigjen përfundimtare mund t'ju shpaguhet shumë rreth 10 marsit. Dashuria. Vetbesimin që po arrini në planin e biznesit, po shtrihet edhe në jetën tuaj personale.
Kjo është normale dhe e pritshme. Nuk ka asgjë më të mirë se romanca fantastike nga energjia e mirë me të cilin do të furnizoheni që nga fillimi i muajit. Është koha e vërtetë ta përdorni këtë energji më së miri, do të ishte rreth datës 8 dhe 9 mars. Do të keni mjaft raste, por nëse përzgjidhni me kujdes duke ndjekur zemrën tuaj, mund të njihni personin i cili do të pasurojë jetën tuaj. Bëhuni të hapur dhe të vendosur. Rreth 13 dhe 14 marsit ndoshta gjërat nuk do të ecin lehtë, por problemet janë këtu vetëm për të nxitur që të realizosh atë çfarë dëshiron. Shëndeti. Energji do të ketë me teprit, pa probleme të mëdha shëndetësore. Peshqit, puna. Po ju ecën lehtë me njerëzit këtë muaj, veçanërisht kontaktet me njerëz që po përshtaten si në fushën e biznesit, po ashtu edhe në fushën e dashurisë. Sigurisht shumë njerëzve do t'i kryeni shërbim duke i bashkuar me personin e vërtet në kohën e duhur. Nga puna vetëm rreth mesit të muajit do ju ndajë romanca e dashurisë. Kushtojini vëmendje ndonjë kolege të pasinqert, bashkëpunëtori apo partneri të biznesit në dekadën e fundit të muajit. Ai mund të jetë ndonjë partner potencial i biznesit, dikush që ndoshta dëshironi ta punësoni apo tek i cili keni dëshiruar të punësoheni. Gjithashtu, mendohuni 2 herë për ofertën e tillë biznesore e cila mund t'ju angazhojë së tepërmi. Dashuria. Shkastësitë shoqërore që këtë muaj keni në piedestal, po ju ndihmojnë edhe në planin e dashurisë. Po shkëlqeni me energji pozitive dhe po jepni botës porosi se mundeni mirë të kujdeseni për veten dhe të tjerët dhe se prisni nga partneri që edhe ai të mundohet në të njëjtën mënyrë të kujdeset për ju. Shëndeti. Kushtojini vëmendje të ushqyerit veçanërisht rreth mesit të muajit. Bëni më shumë përpjekje për furnizimin me ushqime të shëndetshme dhe përgatitjen e vakteve të larmishme. Nëse keni ndërprerë stërvitjet, filloni ngadalë të ktheheni në formë. Besoni se organizmi do të ndjejë kënaqësi. Përpiquni të krijoni balans mes të menduarit dhe trupit.